flasim për kthimin në rutinën normale dhe fitimin pas të shëndetit dhe një forme të mirë trupore. Sepse e di mjaft mirë që në verë të gjithë kemi abuzuar pak me ushimin, kemi abuzuar edhe me jetën sedentare. Sedentare. Se kush është ai që shkon në plazh timi realist tani dhe besoj kushdo që po na ndjek, më kupton? Dhe fillon dhe ushtrohet aty, dhe fillon edhe e nis ditën me ushtrime që më mëngjes dhe përfundon deri në mbrëmje me disa ushtrime barku. Të gjithë maksimumi bëjnë natë, dhe natën në vetvete është një aktivitet fizik. Patjetër, është ushtrim. Dhe është goxha e mirë për shëndetin. Ka shumë benefite, e vërtet, por Alma, zakonisht njerëzit për shkak të temperaturave të larta, sepse këto janë temperaturat në Shqipëri, ndoshta ndryshe është në një vend ku diun të një vend skandinav. Ndoshta gushti nuk është aq i vapshëm, por në Shqipëri gushti i ka temperaturat relativisht të larta dhe thuaj se një pjesë e mirë atyre që frekuentojnë palestrën bëjnë pushim gjatë atij muaji dhe i drejtojnë plazheve, maleve dhe zakonisht abuzojnë edhe me regjimin e tyre ushqimor. Por të rikthehesh pas një muaji pauzë apo më shumë se një muaj nuk është aq e thjeshtë, sepse sigurisht trupi yt ka rënë në një gjendje më pasive dhe sistemi yt muskulor nuk është aq i fortë dhe kompakt sa që është kur ushtrohet çdo ditë, kështu që ka nevojë për kohën e vet për të rikuperuar dhe për ta marrë shtruar dhe të mos dëmtuar veten, sepse nga një pauzë gjatë me njëherë mund të dëmtosh veten. Marrim disa këshilla nga ekspertë të fushës. Dhe në këtë rast kemi Diego Hoxhën, i cili është instruktor personal palestre dhe fizioterapist, dhe ushtrimet realizohen dhe nga vetë gazetaria që ka bërë intervistën Gjuan Andosi. Le të shohim se çfarë ka ndodhur. Për shëndetit dashpel që kujet, në sotim së bashku do të flasim për rikthimin në palestër pas pushimeve. Sa i vështirë është rikthimin në palestër pas pushimeve, si mund të motivohemi dhe cilat janë disa ushtrime të cilat ne mund të na ndihmojnë që mos ta marrim me shumë nervozizëm, me shumë stres të rikthimin në palestër. Pikërisht për të na dhënë të gjitha këto përgjigje do jemi së bashku me instruktorin personal, fizioterapistin Diego Hoxha. Përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit ju që erdhën në palestrën tonë. Gjithmonë kënaqësi. Çfarë ndodh me trupin tonë në momentin që bëjmë një pauzë të gjatë në palestër? Kuptohet që në gjatë verës shumica e njerëzve do marrin pushime. Por ndonjëherë pushimet ndikojnë dhe për mirë, por jo shumë të gjata, si për shembull periudha një javore, dy javore nuk është problem. Qofse pushimet shkojnë më shumë se dy javë, një muaj, varet edhe nga individi. Por që gjatë pushimeve trupi dhe rikuperon. Do të thonë jep mundësi trupit të rikuperojë. Gjatë pushimeve ne nuk është të thënë që të bëjmë vetëm palestër, mund të bëjmë dhe aktivitete të tjera në vendet ku jemi, por një javë, dy javë, edhe pse jemi me pushime, ne nuk na ndodh asnjë gjë. Thjesht rikuperojmë, qetësohemi, relaksohemi, edhe do ishte edhe një rinisje për në shtator ose gjatë pushimeve të rinisim stërvitjen normalisht, të qetë, të rekuperuar, edhe do ishte, nuk ndikon fare për mendimin tim, negativisht. Por momentin që individit mendon se të marrë për ju ka pauzën më të gjata në kohë, pra po. Që qershoru po rrit bush, thotë 3 muaj vere, do i bëjmë pushim dhe pasaj do themi ku që ishmë në shtator, në cila raste? Kjo është pak e gabuar, sepse 3 muaj pushim është pak gjatë, është pak shumë, edhe kur rifilojmë pastaj do në duhet shumë kohë të marrim veten, do në duhet shumë kohë që të shkojmë aty ku jemi, ku kemi qenë, edhe me përmendimin tim 3 muaj është pak gjatë. Nuk mundet maksimumi 2 javë, 1 muaj, por jo 3 muaj. Në raste, e ishim rastet kur njerëzit nuk kanë problem ose probleme shëndetësore që i duhet bëjnë pushim, që ose ka një problem muskular ose një problem tjetër, atëre po, por që ta bëjmë, ta vendosim ne vetë, do bëjt 3 muaj pushim, nuk e rekomendoj, jo, absolutisht. Po, sa e vështirë është të bësh palestër gjatë verës, duke qenë se është edhe nxehtë që ndikon? Për mendimin tim nuk është të vështirë, sepse një trup i stërvitur mund të përballoj edhe të nxehtin, një trup i stërvitur mund t'ja kaloj dhe mirë për shumë të bëjë stërvitjen mas diteve, ose në dark, ose në mëgjes heret, jo gjatë periudhës ose drekës ose kur është në zetë. Kështu që nuk mendoj që përbën problem i në zetë në verë. Sa i vështirë është këtimi në palestër pas pushimeve?
Atëherë, kur bëjmë pauzë për periudha të gjata, është pak e vështirë, sepse do na duhet të fillojmë të marrim vetëm aty ku kemi qenë, do na duhet të marrim ritmin e shkëputur ku kemi qenë, dhe mendoj që është e vështirë. Për njerëzit që kanë qenë të vazhdueshëm në stërvitje, është më pak e vështirë, kurse për njerëzit që janë pak dembela, është pak problem, sepse i duhet sikur do fillojnë, sikur do rifillojnë nga fillimi dhe është pak e vështirë. A duhet ta ndryshojmë planin ushtrimor në momentin që ne bëjmë një rikthim në palestër pas një pauze të gjatë gjatë periudhës së verës, apo mund të vazhdojmë përsëri me të njëjtat ushtrime që kemi punuar më përpara? Shiko, un jam marrë gjithë jetën në sport. Jam rrit me sport, me pak fjalë. Kam provuar çdo lloj programi. Kam provuar çdo lloj diete, kam studiuar, kam lexuar. Dhe kam arritur në një përfundim që kryesorja në stërvitje dhe në trupin tonë të shëndetshëm është vazhdimësia, këmbgulja dhe vazhdimësia. Ne mund provojmë shumë programe, shumë diversitete programesh, mund bëjmë shumë dieta, shumë programe dietike, por nuk qem të vazhdueshëm, të jemi konsistent në stërvitje, mos ta lëmë asnjëherë këmbgulin në punën tonë, nuk do kemi rezultatet e duhura, kështu që këmbgulja dhe vazhdimësia janë kryesore. Sa e rëndësishme është dieta ushqimore në palestër? Kjo është pyetje që e bëjnë të gjithë edhe janë të fiksuar në këtë pjesë. Dieta është shumë e rëndësishme, sepse e supozojmë, ne mund bëjmë shumë orë stërvitje, 2 orë, 3 orë, të harxojmë shumë kalori, ta stërmundojmë veten tonë, por po abuzuam nga ana e programit ushqimor, nuk do kemi ato rezultatet e duhura. Po ushqyem në mënyrë jo të shëndetshme, nuk do kemi ato rezultatet e duhura. Kështu që dieta është kryesorja, sigurisht dhe stërvitja, por më kryesorja është programi ushqimor, dieta. Kush e ka më të vështirë rikthimin në palestër, vajzat apo djemt? Vajzat apo djemt është relative. Kjo gjë është relative. Ka djemt e kanë më të kollaj sepse kanë metabolizëm më të shpejt, janë më aktiv, por ka dhe vajza që gjendën dhe vajza që e kanë më të lehtë sa djemt. Kështu që në përgjithësi, në shumicën e rasteve djemt e kanë pak më të lehtë sepse për shkak të metabolizmit, të natyrës që janë më sportiv, më aktiv në jetë. E kanë më, por është relative nga individi në individ. Cilat janë disa nga gabimet më të shpeshta që bëjmë në momentin që ne vendosim të rikthehemi palestrës? Gabime mund të themi, por nuk quhen gabime, sepse ne mendojmë që do fillojmë aty ku e kemi lënë edhe bëjmë stërvitje me atë intensitet ku e kemi lënë, sepse mendojmë se jemi mirë. Ky mund të jetë gabim. Por gabim tjetër nuk mendoj. Thjesht kur rifillojmë, ne mendojmë që jemi mirë, fillojmë me intensitetin që e kemi lënë për gjysë, edhe mund të kemi kontraktura muskulare, mund dëmtohemi. Kjo është gabimi vetëm. Po. Po, po. Po përsa i përket ushtrimeve, përgjithsisht rikthehemi palestrës, qëllohet që vazhdojmë ushtrime të lehta, apo thjesht mund të përdorim edhe pesha, por pesha më të vogla që përdorim më parë? Po, kur rikthehemi palestrës pas një pushimi, unë rekomandoj që javën e parë mund të bëjmë të përgjithshme, me pesha të lehta sa të rifilloj trupi të stabilizohet, tonusi muskular filloj të aktivizohet dhe të kapim ritmin e stërvitjes ku kemi lënë përgjysëm. Kështu që një javë mjafton, është më si mjaftueshëm që të bëjmë peshat lehta sa të rifillojmë, po. Sa e rëndësishëm është motivimi për të ardhur në palestër? Motivimi është kryesori. Çdo gjë fillon nga mendja jonë, si e motivojmë ne veten. Është kryesori sepse pa motivim ne s'bëjmë dot asnjë gjë në jetë. Jo vetëm stërvitje, por edhe në jetën tonë të përditshme, në fushat e tjera, motivimi është kryesor, disiplinë dhe motivim. Po për gjithë ato persona të cilët janë pak dembel ndoshta dhe e kanë me pretendë timi në palestër. Çfarë mund të bëjmë që t'i motivojmë ose si mund të motivohemi për të ardhur në palestër? Një person që është dembel mund të motivohet nga trajneri e parë, mund të motivohet nga prindrit, nga shoqëria,
duke parë në rrjetet sociale, duke parë njerëzit e tjerë, mund të motivohet shumë kollaj. Por shoqëria që është profesorja dhe trajneri në të cilën ai do shkojë do paraqitet edhe do përfaqësohet me situatat ku është. Duke qenë se jemi në fillimin e shtatorit dhe un po vendos që të rikthehem në palestrës, edhe pse s'kam qenë kur konsistente, besoj që do ndihmosh me disa ushtrime. Në këtë rast mund të ndihmojmë me teleshkuesit tanë të cilët po na ndjekin dhe kanë të njëjtën dëshirë me mua që të rikthehem fuqishëm në palestrës dhe të mos ndalen ato rrugës siç bëj un zakonisht. Kështu që cilat janë disa ushtrime që ne do zhvillojmë, besoj që do kalojmë nga ana tjetër. Po, patjetër. I demonstrojmë, shkojmë pak përgjithshme, pak nga gjitha, ato më kryesore do bëjmë. Tani ne do fillojmë pjesën e ushtrimeve. Cili është ushtrimi i parë që ne do bëjmë? Ky është squat, është një ushtrimet më të rëndësishme, sepse është ushtrimi i përbër, në aktivizon gjithë pjesën e poshtme, lower body, dhe duhet kemi shumë kujdes në posturën dhe ekzekutimin e këtij ushtrimi. Okej? Shumë rëndësishme, vitet mbrapa, postura drejt, shpina hark, ulemi 90 grad, vim deri sipër, okay? Vitet mbrapa, shpina hark, kjo është postura korrekte e skuotit. Si skuoti dhe deadlifti është nga ushtrimet po aq e rëndësishëm, sepse kap gjithë trupin tonë, pjesën poshtë, pjesën lartë. Edhe me këtë ushtrim duhet kemi shumë kujdes, sepse është një ushtrim që ndikon direkt ke mesi dhe ke shtylla kryqëzore, kështu që postura është shumë e rëndësishme. E marrim, vim, pa mos sa shpatulla, është pak a shumë si skuoti, thjesht se kemi përpara, vim, kontraktojmë, do bëhet shumë nga dalë si ushtrim. Ekzekutimi duhet jeti nga dalët. Vitet mbrapa, shpina hartë. Okay.